Mi kem dekur edhe një piesë të punimeve të Komisionit e Timorë Parlamentar për qështjen Tims, do rikëthemi në studio, do flasim për situatën më të fundi bënda kampi demokrat, por jo vetëm diskutojmë edhe situatën politike. Kam tëftuar edhe sekretajnë përgjithshëm të partisë demokratike, zotin Enkele Dalibej. Do t'jelë bëjë, falem dhejtë, kënësi që t'jelë bëjë, falem dhejtë, Ju jeni dhe bashkretar, ose ishi se përfundoj edhe afati i, i Komisionit për qështjenës zjedhore. Hmm. Dalimi pak tek dita sot vëshmejatuar një plan pune sa pasht e plani punës nuk ishte pjesa që ka të bëj me hapjen e listave ose qështë e tjera, por në kalendar është vendosur një pik që ka të bëj me doshtë andushimin e koalicionëve para zgjedorë, një rikëthim tek viti 2020. Ju si Parti Demokratike, qëfar qëndrimi keni? Do të ambështesi një iniciativë të tjilë që ka nga rithemelimin për hitës e vërtelës? Qëndrimi është i qartë. E kemi bërë të qartë ko më parë që në momentin kur komisioni Reformës zg një organizëm i kryuar me vendim të kuvendit, me pjesmarje të barabartë me spalve politike, me garanci institucionale, dhe po do ju edhe publike për shkake dhe të transparentës, besoj ju e kini parë, janë ndjekur më e komisionit, që gjdo lëvizje tjetër, gjdo organizim okult, organizim okult, dialog mbas perdesh, i pshehur, dhe fakti që ju e ma pjesni, kur e pjët media, do të thot, është par ekselons, do të thimi karakteristika kryesore që është një gjë, që është efshet, nuk jale në ta komentosh, dhe duhet t'jemi sinqert me ju dhe me, dhe me publikun. është shumë e thjeshtë që politike, që për pas do duhet këthejnë në ndrimet juridike, lidur me reformën zjedore. Ne kemi bërë kohë më parë, po bërën 5 muaj tashmë, disa provozime të cilat jo se janë risi për nga përmbajtja e tyre, por se duke ndjekur të gjithë ka u vazhdimin e e ndryshimeve kushtetuese dhe ndryshimeve ligjore për reformën zjadore që datoj nga 2020-a, ishte e kuptueshme që nevoja me madhe që procesi zjadore ka, e sidomos publiku shqiptar ka, janë pak gjëra lehtësisht të perceptushme. Qëfar duan njërzit? Qëfar duan shqiptarit sot? duan që politika në fakt të jetë logaridhën separatyret, ta themi qartë. Kjo është problemi kryesor që ka politika shqiptare sot, kasta politike, elita politike, përfajsozit politikë, kjo e rrisit dhe doni, sot janë jo logaridhënës para publikut. Dhe shkaktohet kjo situat për faktin se procesi zgjedor, mënyra e zgjedhjes deputetve, është e tilë që bënë deputetet indiferentë nda e atyre që i zjedhin. Që nuk kryohen mekanizma ligjor që deputeti, u shdo qofta i, pavarësisht e emrit, të ketë interesin e vetë të parin drituar qytetarve. Pra të dritojt atyre. Zide tona ishën fare të thjeshta, e të kuptueshme, e të rrahura publikisht gjatë kohës. Deputetit të zhidhet nga qytetari dhe deputetit tja ketë frikën qytetarit. Thënë me fjalë të varfra listat e hapura që propozuam ne, Shqipria një zonë, vota e diasporës, votimi në mërimi elektronik, janë zhjithi që për këdo janë letësisht kuptueshme, dhe që ne besojmë, e besojmë që është jashtë shfar doloj dyshimi për këdo, që është mjeti më optimal, aktual, që është deputetin përfajsuasin politik në rob të interesit të qytetarve. Sako që ne e publikuam, e depozituam si projekt liqë në kuvend, ju e pat që në atë moment, po t'i kthejnë dhe kronikave, që në atë moment, pat t'i lëvizje, si në kamën e majorancës, edhe një pjesë asaj që i thot vetës opozit. Rithemelimi ka reaguar, të thonë lini. që është qasje për e një partijet të vogël. Kërë propozim, po ndalën të listat e hapur. Po. Që ka kjo moment, ku shë ka thënë, nuk ka kuptuar një gjë thelbësore të këpropozime tona. Një nëgjithë të thënjë që kom parë. Reforma zjedhore nuk do të jetë një loj ca regula që akomodojnë interesat e partive politike. Kush ka thënë këtë që i përket ca partive të vogla, si përket partive të mlaja, e fjalë tjera ka thënë që e, ndryshimet në ligjën e reformës zjedhore do të bërë se si partit politike, si deputetet, madje, të akomodojnë vetën e tyre. Po po themu në diçka tjetër, nëse ka një zgjidhje e cila akomodon, një partit e vogla, një partit e mlaja, por akomodon interesin e voglë pragmatist të deputetëve aktual në legislatur, është janë listat e mbyllura, janë listat e mbyllura të cilat garantojnë një dhënë të sigur, mjafton të jesh një servil, një lëpirës i kryetarit partis, dhe kjo është sistemi 2008-ës në fakt, kjo është ndryshimi madhë, dhe garanton ka tënde edhe për 4 vite të tjera, sepse sistemi me listat në byllura, këtë gjë bënë. Mi të, të kapë një mëndë dikua aty nga kreu i listës dhe pak rëndësi ka se si votoj njerëzit. Nërko, që e listave të hapër nuk ka të bëj fare me partite vogla. Ka të bëj se qëfar instrumenti jep në dorë shqiptarve. A jepra një instrument që ajtë të të kontrolloj t'y, i partijës vogël qofsh, apo i partijës madhe. Ndaj që është një që është një demaskim në fakt, ku shdoj që e ka thënë, është një demaskim një asaj se qëfar në djenë realisht, ata të cilët tashme janë bjullur në janë bjullur bas perdeve për të sajuar pazarin e radhës, në fakt pazarin e radhës, për të mbajtur edhe njëherë atë se qëfar në 2008-ën unë vendosë si një pakt antidemokracie në situata jo të qartë, jo fort të qarta të 2008, më basa sajtë që ndodhi në 2008, dhe kjo, kjo është përgjigja. A, nëse do të shifën të plota, po po e them gjë tjetër. Ajo që farë kemi kërkuar ne, që Shqipëria një zonë, Nuk është tjeshtë betë në barazje e votës, është kjo, barazje e votës të duhet, vota e shqiptarë të duke. Dhe ka rëndësi, sepse ka disa zona që duen me mira vota për një mandat nësa në, po, në kryë qytet, ka dhe deputet me 300 vota. Por ka diçka tjetër akoma më të rëndësishme për atatë të cilët pretendoj që kuptojnë diçka nga sistemet zjedore me sistemi zjedhor aktual, si që është Shqipëria e ndare të sobëzuar në 12 qifligje, rezulton e provuar tashmë, jo thjesht dhe vetëm me ledzuar nga kodit zjedhor, po e provuar në 2021, rezulton që të pak 5 dhe rinë 6 mandate, partia e parë, dhe është partia socialiste, partia e parë, merë 5 dhe rinë 6 mandate në mënyrë parazitare. Kjo është primi i famshëm që kam dëgjuar edhe si legjendë urbane. Dhe të mostuash një fjal, nga kushtë do atatë të cilët besojnë, se kuptojnë diçka nga qështja reformën zjëdore, lidhur me shkallmimin e kti sistemi që ka parcializuar Shqipërinë në 12 zona, është, me fjal të tira, të thua shparti socialiste, ta gëzosh dhe një mandat tjetër, dhe kjo beso është tratia më e madhe që bëtë demokracisë, Shqiptarëve, po sigurisht edhe demokratëve. Po, po, të thua e fundit, dhe thuash, se të mos një fjalë, në fakt, dhe thuash, po të mos një fjalë, për qështin e votës e diasporës, dhe të thot që nuk e besim, dhe thash, për e shqiptarët, dhe frika e madhe ndaj verdiktit dhe gjukimit të shqiptarëve, unë besoj që është ajo se qëfar i kam ledhë këta njerës, pas perdeve të erta, dhe sigurisht, fjalë, më, më fisnike se sa pazar nuk është se meritojnë. Zëllibia, me gjithë atë, uh, besoni që ka një pakt, tashmë është, është dhe i dukshëm mes Komisionë të Vithemelimi dhe Parti Socialiste për të tërhequr kërkesën, ndoshta që është një kërkesë e juaja për ndushimin e sistemi për listat hapura, në këmbim të rikëthimi të koalicioneve para zgjëdhore, dhe cilë dhe qëndrimi juaj nëse do jetë në tryezën e votimit për uh, rikëthimi koalicioneve si në 2020. Ta bëjtë i qartë? Sigurisht për ne, nëse rikëthehen, nëse rikëthehen, kujdes e fjallat, nëse rikëthehen, nuk ka asë një kundërshtim. Me gjatë të qojë dhe fund. Sugjerimi nga najon, i Shqipëris një zonë, synonte dhe synonë, si mjeti më efikas që eliminon gjithë shka se që farë në 2020-ën me ndryshimet kushtetuese partia socialiste fitoj në mënyrë parazitare. Pra, Mi disë dy alternativave. Koalicionet parazjedhore me lista të përbëra nga njëra anë dhe nga anë tjetër, listat e hapura të shqiptarve është më efikas Shqipria një zonë me lista të hapura. As një votë. Po, asë një votë nga, si nuk nga opozita... Nuk e duan të mëdhajat, them, po themë. Po, sepse do të shpikoj dhe këta. Asë nga opozita nuk shkon dëmë, ta bëj me fjalë shumë të thjeshta. Nërkot e kjo historia e koalicioneve para zjedhore me listat të përbëra si qishte bon. para ndryshimeve kushtetuese, suksesi vare nga i faktit jeshtë se sa një parti arrinte të bënte koalicion me partit të tjera. E mbani më në këtë histori në trenit të madhë të partive. Edhe replikat në atë kohë, lësia, okay. donë të njështë të vëndet sigur të atë të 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 nuk duhet të jetë një qështje dëshirash, apo shiesh, apo lojrash mes partive politike. Demokracia në thelbin e vetë është ta përcaktoj publiku shqiptar atës e cili do të duhet jetë qeveritari i vetë. Pra, mi disë një alternative, ta abejtë qartë, mi disë një alternative, e cila nuk dhije se saj sukseshme mund tjetë, pra, këto koalicionet para zgjedore. Dhe një alternative tjere, cila është e sigurtë, Nëse aplikohet listat e hapura me Shqiprin një zonë e elektorale, dalin totalisht të panevojshme këto historit e koalicioneve elektorale parazjedore. Dhe tjetra, ta them që për ta kuptuar kushdo. Historia e koalicione, koalicioneve parazjedore ka një hiljet të madhe. Që? është hiljeja që bëhet nëj partive të vogla. Në një koalicion parazjedor, partite vogla, partit e brishta, ato të cilat sa po dalin në skenën politike, përthithen nga partit e mdhaja klasike. Sigurisht thënë kjo nga një përfajsos i një partijet madhe klasike, si që është partijet demokratike, nga nahime në këtë ras duke si jerezi. Po në fakt, këtu do duhet mos shofim interesin e vogël partja, do duhet të shofim interesin publik. Qfar kërkon demokracia sot në Shqipëri? Demokracia sot në Shqipëri kërkon, sigurisht po, të marri votat e tyre partit e mdha klasike, por të jepet hapsira, mundësia, edhe lëvizjeve, edhe partive të voglet të cilat dalin rishtas, dhe që përshka këtë këti murit madhë, që e vjetra, politike, ka vendosur, e ka ngritur si murit të një kështjele, nuk qajnë ndot. Kështu që jo isoria e këtyre koalicione parazidhore i ka të gjitha këto të meta. Mjetë, ajo se që farë u thash, në qofë se do të vinë, për shkak se në 2020 ndryshimet të ndryshimet kushtetuese të bëra nga partia socialiste me një grupë deputetës që ngellen në atë ko, ishin jo legjitime, jo të rëtisht nuk asin kundështim nga na jonë. Por, ajo se qëpar për ne është e rëndësishme, për publikun besojmë ne është Shqipria një zonë lista të hapura, që do të thotë Shqiptarët të votojnë individin, individin, e këtu po flasë edhe për të djaftën, pra ta cili të cilit i thonë vetës të djaftën. E djafta, partia demokratike, për ajtësa e jo e ka pretenduar dhe përfajsuar të djaftën, ka ardhën në qeverisje, sa er ka, ka garuar me figura individuale. E majta, partia socialiste, një parti me një historik, po thuaj se qindjeqar, tashmë, që ka një mendësi totalisht ndryshe nga mendësia e së djathës, është parti, po e quajnë parti e reshtit. Vëri këtë duash, si përfejsues, do të avotojnë. Të djathët, politikisht janë së qimatarë, duan të dinë cili është individi, e vetojnë politikisht dhe në aspektin moral, individin e përfajsus të së djathës, Dhe vetëm në këtë mënyrë, një sistem që i vendos individet në përbalje të drejt për drejt, dhe kjo sistem që ne ofroj me listat hapra e garanton këtë gjë, kjo është garancia, kjo është arma plus, arma shtesë që e djath të ka. Rënda edhe ne ngullmojmë të kjo, kjo të kjo të kjo të shështi. Nuk o një marveshe për amnistin, të pak ajo që, që, që dihet, duat të bërë dua, dua një pyët për këtë piesë, Pra, Komisirë Themelimi në Partinë Socialiste mm. bashkuan votat për qëshin e amnistis, por Besoni që mbetet vetëm më thët, këtu, vreth, apo mund të kete më, edhe po. një krisëm tjetër që duhet të gjojnë më pas në këtë marveshje? Më thatë, nëse kjo është një loj marveshje që, edhe në nëse kjo është një marveshje e cilat të mund të qojtë diku tjetër. A shkom për te i apo jo? Unë nuk vuaj nga, të thebi, nga të qenit të qenit i varur psikologikisht nga teoritë konspirative. Unë lezoj fare mirë ato të cilat janë akte dhe fakte publike. Qëra ka ndodhur me këtë marveshin e famshme? Së pari të fillojmë, a kishtë një kriza apo jo? Ja? që këtu fillon diskutimi. Në fakt nuk ishte një kriz, pa vërësish flakadanve. Ishte një kriz artificiale. Bra. Ishte u totalisht një. artificiale dhe artificialiteti shifet nga kërkesat të cilat pozohen. Dhe më pas shifet edhe nga sa u qëndron këtyre kërkesave në një moment të dytë. Që ndodhi? E para. E për krizës artificiale, rezultoj që mazhoranca e diramës kaloj në mënyrë sistematike pas një loj problemi, madje largë syrit të publikut, sepse flakadanët ishin, zhurma ishin, bilbilat ishin, largë syrit të publikut shumë akte, deri dhe kë bugjeti. Në, në ka një dëmë më të madhë, që mund të bëhet publikut, i cili është interesuar të shof dhe të vlerësoj qeverisjen, bitë gjitha, jo opozitën, po qeverisjen, është t'i vendosësht një perde të madhe me disë të publikut dhe gjëmave të mazhorancës. E para kjo. Kaluan madje edhe ligjin për komisionet e dimore, duke asgjësuar totalisht atë, kaluan edhe në ndryshimet e regulores, duke asgjësuar madje edhe autonomin e deputetet. Sot që flasim, për asnjë nga këto tre qështje, nuk bëzan kush, as për budgetinë, nga ta të, të cilët ngritin fragatan. As për ligjin e komisioneve e timore, duket tashmë si kur kanë rënë pache, dhe as për regulore, që është një shkatrim i bashkjetesis brenda parlamentit. Së dyti, u sakrifikua reforma zjedore. E fare mirë ato se cili ishte pretendimi në fakt. Pretendimi ishte që nuk këj takon nuk më takon të mua, në ke lejt dali bejajt, po i takon të dikuj tjetër. Në fakt, thirja jo, thirja ime dhe kujdo tjetër ishte, kjo nuk është qështë që individuale, kjo nuk është qështë e karigesh. Kemi një mekanizm, që ishte mekanizmi bipartizan, me forcat barabarta, madje dhe me qështjën e vetos, brënda, si garanci për të gjitha sugjerime tona. Nga i mekanizm, e cilin në shkuar ka qenë një sukses sepse nuk ishte rrisi, i nga luar në këtë mekanizmin tjetër që nuk djetë që është asë komision, asë në komision, thuet është një grupë dialogu që nuk ka bazë ligjore, asë në regulore dhe asë në nëjë ligjë. Për më tepër është jo transparent. Nuk e di në kamerat tuaj apo dikuj tjetër, të din, të kuptojnë, të ndjejnë, se qëfar thot njëri dhe qëfar thot tjetëri për qështet që duhet të adresoj reforma zjedhore. Për a fatet se kur do duhet i realizojnë. E pra, që në këtë mënyrë, që, që në këtë pikë shifet që është totalisht një qështje që mjafton të mos ishte partia demokratike, po t'ishte një grup tjetër me lirin për të negociuar dhe për të bërë pazare me majoransën, dhe kjo do të ishte suksesi si që pretendohet. Dhe kjo ishte i dytish fakt dhe shembul, i treti ishte amnistia. Qëndrimi jënë, në ishte fare i qartë, dhe ishte në të njëtën linjë si edhe me reformën zjedore. Qëndrimi që ke për një projekt ligjë në parlament, do të publike. Parlamenti prodhon ligje. Prodhon ligje që silen nga njëra palë ose nga tjetra, dhe palë atë tjetër, opozita zagonisht, qonë amendamente. Dhe është një detyrim moral i kujdo që qëndrimin e vetë politik lidhur me procesin legislativ, ta shpre publikisht në formën e amendamenteve këtë bëmë ne. Cili ishte qëndrimin? dy gjëra ishin. As një i dënuar i hetuar, i proceduar, i kalzuar, që anë i si doni, që kalon të nga, nga zyrat e BKH-s spak gjykatës antikorupcion, nuk duhet të kishte asë më të voglin përfitim. Kushti parë. I dyti, protestuesit opozitës. Do duhet të përfitonin. Qëfar ndodhi? Asë një nga protestuesit nuk fitoj, dhe qishte me rënda në amnistinë e mbrojtur me shumë pathos dhe me zelë prej ulsi manjës të amendamentit që qoj rrithë ka një dispozit, ka ther. një dispozit, mos i epni vlerë më shumë se sa qka, rrithë e me dhe rrithë e ka një kryetar, për që në fare të qartë, kryetari i vetër së Saliberisha, të tjere të asë mos e logarisni. Tjemi të jemi të qartë këtu, se nuk t'japim japim që atë që, që zarit ka. Se ka një dhe protagonizm, përndaj, edhe kush, nga individet tjere. Kush, kush në politikë, ka kujtes, kupton fare mirë që ajo derë, apo aji balkon e ka i zotë, dhe kjo e Sali gjithë tjerët janë shumëzuar me zero. Këshu ka qenë, dhe në fakt kjo ka qenë simptoma ma e keqe, që ka pasur partia demokratike me thëndë të drejten. Daj, kjo ishte edhe... Po të fërë fëshia, të kjo përveç e zotë Elbe, fëshia, vetëm në njëstia, apo kanë do shtatë diqka tjetër? Sjurisht, zotë Basha dhe ju kam dhe gjuar që kërë ngritur shqesime për sunme nda spakut, ose alianës këndër spakut. Këtu, këtu për, do të dilja. E doa pak konkrete këtë. Ja, sepse... ja qërë është konkrete. Analiza është fare thjesht, të kesh garanci për reformës gjithore, ti heqesh. Të kesh garanci për komisionet e timore, në faks. Arro ato edhe për komisionet e timore, nga 8 komisionet shkon dhe merë vetëm dy. 8 me 2, Nga shpeja populli. 2, jo vetëm 8 me 2, po njeri prej tyre gjusëm në pohetojnë të koncesionet e, e shëndetsis. Koncesioni idealizës dhe laboratorët në fakt nuk janë. Nuk janë duke u hetuar, dhe kjo ka një arsye se pëse nuk janë duke u hetuar. Ca të nënës dhe ca të njerëkës, vetë një pazargjim mund t'i bëj këto. Cile është arsye, si pasjush? Se si që duket, aty shofin që të këtu dy koncesione, uh, e vlerëso kanë qeverinë se i paska të bërë në mënyrë më të shembul, gjë që nuk më, nuk më rezulton. Duket që është një selektivitet që s'ka arsuje politike. Së tretit... Sute që ka influenza oligarkës, të punë të jenë? Po, me shumë gjasë po. Me shumë gjasë po. Me të shifni se kush është mbastyre, kur janë dhenë, dhe do të kuptoni fare mirë, se që fa ndodhë me këtë pazarin e këtyre komisioneve jetimore të shëndecis. Dhe treta, amnistia. Dhe për gëdo njeri që mund të mos jeti sërvitur me qështet politike, kupton fare mirë, cila është kërë është në fakt që bëm bashkë Rama dhe berishën? Në cili është kërë halë? Dheri para një vit, një vit e gjysëm, ju kujtoj, qëfar thoshte njeri? Njeri thoshte, he, ju kujtoj, njeri thoshte në një miting që bëri para një viti apo dy vitesh, në bulevardi tha, të kam armik. E marimënd? Ullurimën? E sali berishës? Edi rama të kam armik. Shumë e bukurë, Nga nga tjetër, Edi Rama që i thoshte, sa ko që ishte në parlament, je një kufome pa kalur, nuk merre me ty, gjdo dokument, apo a ki vjerë me shkresën tënde, nuk do të nuk do të meret në tretim. Apo jo? Sot arrin të bëjnë këtë loj marveshje. Teatri pjotja, i bukur, a? Pyetja, pyetja është, është teatri hidhur në kurisë të shqiptarve. Shpjegimi logik është i thjeshtë. Halli, ma, që ka dhe njeri dhe tjetëri, është dritësia, është spaku. Shumë e thjeshtë. është spaku. Edi Ramës, gjdo javë, e gjdo ditë javës, i shkojnë me ministra, me drejtorë, me zvëndës kërën minister, i shkojnë për ditë në derë të spakut. Dhe kjo është një halë math. i mathë. I jo se po i dhimësen, ministra dhe vetë, zvëndës kërën ministri, drejtorët, kërëtari bashkisë, nuk po i dhimëse këta. Në zëmënës kërën ministri, drejtorët, kërëtari bashkisë, nuk po i dhimëse këta. Por shef, fare mirë, që laku i spakut po i mblidhet e po i afrojët gjithmonë më tepër. Ajo që përndodhë tani, është përndodhë që spaku po fillon gjithmonë më tepër të marrë atë që quët kurajo profesionale. Ska qëmë për 30 vite. Drecia kishte ca limite, nuk shkonte për te i gardit qeveris. Jo, asiherë, i qëndron të largë, sot, kjo është arritja më e madhe spakut. Edhe në një mësymje, edhe në një agresion, si që dhe Altin Dumani e tha para ca kosh, para ca ditësh, pa. duket që ka marrë këtë drejtim sigurisht me mbështetje në shtetët bashkuarët Amerikës, Britanis, Mabe dhe Bëhes. Ky është pra hali. Dhe pyta që kam unë për këdo është ku njerëzit ndodhe në halë, që bëjnë halë e gjimë, mblidhe me njeri tjetrin, harrojnë gjithë shka, që fari kanë tha njeri tjetrit, harrojnë gjithë shka, si e kanë shar njeri tjetrin, dhe mblidhen, sepse është e thjeshtë. Rënja njerit, shkakton do mos do shmërisht, shpejt, e e tjetër. Po qëfar mund të bëjmë, pra, arsuja, do këtë nërshimë në bën... ligjore, qëfar që që bëjmë, qërkullon si, si tezë ose Gjë, nuk e di? Një, parë se qëfar bëjmë me amnistinë, nuk ishte thjesht dhe vetëm që bënë si kur në votat treguan që ka një front qindet sa deputet që i qua një sinjal të fort spakut se të miratosh një dispozit, ku të thuash që edhe të dënuar nga spaku të mund të ullet dënimi një vite gjysë apo dy vjet grave o burave, nuk është gjë tjetër, është të kryosht një loj atmosfere në publik që spaku nuk qenga i paprekshëm. A i spaku i madha i dritësia e re në 2016-ën, u formet të madhe të kryojmë një dritësia i cilë të fishtë largë... Për simbolik, zëtë Elbeja, po mund të ketë diqka më shumë. Jo vetëm kaqë, nuk është vetëm simbolik, është provë me ngarkesë që kaloj tashmë dhe me sa duket, plani do duhet vazhdojë. Keni të gjuar besoj edhe të qëpar një ka përfejsus të majoranës ka thënë që do të krijojmë një do të kryojmë një komision në parlament për të kontroluar shkeljën e të drejtave të njeriut prej spakut, që nuk është gjë tjetër. A gjitha institucionet e se... pavarra, tha, da, që të jemi korekt. Spaku është njëri për tyre. Spaku është njëri për tyre. Të dushe për njëra raportimit, tha në ta. Po pra, të citoj korekt. Të këmënyra e raportimit, që pikërisht raporti që duhet kryoj dhe duhet ketë një pushtet, si që është pushteti legislativ, me pushtetin gjysor. A po thoshe pra, që ajo se qëfar u vendos në mënyrë shëmbullore, edhe si një injektim në atë se qëfar publiku duhet kuptoj tashmë mas reformës më në nërëci, është e thjeshtë. Politika duhet të mbaj duart largë drejtsis. Pra asë të mos e mendoj që mund të ndërmar inisiativa ligjore që t'i vendos shkopin në në të drejtsis. E bën. Pyte është ku do përfundojnë? Po për po një shemë tjetër, për atë që është arsye sepse i bëm bashkë, dhe po i lithë të dyja dhe është e thjeshtë për të kuptuar. Spari është frika nga drejtsia i bëm nga bërë bashkë. Dhe unë nuk kuptoj fare, fare për po them, edhe arsye në tjeder se si, si mund të bëm bashkë edhe lidur me reformën zjedhore. E kam thënë, dhe gjithmonë më tepër më kryohet bindje që kjo politike vjetër e këtyre e këti 33 veçarit, gjithë këtat vjetërit e politikës që kanë ka qëko që janë pushtet, kur temë pushtet, si në opozite edhe në majorancë, kanë frikë dy gjëra. Drejtsin, qytetarët. Drejtsin, me atës e qëfar po mendojnë dhe po mundojnë të ja bëjnë spakut, dhe qytetarët, me atës e qëfar janë duke u munduar të ja bëjnë qytetarëve me reformën zjedore. Dhe kjo është një një kast politike e vjetër në halë të madhë. Dhaj, për këta rësye, e them, janë të gachëm të bëjnë qëfardoloj marveshe dhe, dhe të shkerin qëfardoloj tabuje për shkak të halët të madhë që i ka kapur. Se ku do dalin? Sigurisht që është për të parë. është për të parë. Shifni një e fundit që ndodhi të e të ne kaluar. Lindita Nikola, për e themun, Lindita Nikola, jashtë funksionit vetë, duke shkelur gjdo regull e gjdo ligjë, e merë Sali të distancuar nga ana e partiz demokratike jashtë grupit parlamentar dhe e siel brëndë grupit parlamentar. Êshtë pranuar për kesa Zotit Bardi? Për nuk, nuk, nuk pakën si ka. Unë dë gjoba atës e qëfar Lindita Nikola tha të gjithë deputetët e përjashtuar do të rifuten në grupin parlamentar të partiz demokratike. Këtu do të qeroj diçka. Dhe gjitha ato lëvizje që janë hanëman nga partia demokratike, pezullimi këtu në nënë shtator i Sali Berishës, nuk ishte thjesht një shërri, vogël, individesh brenda partijës demokratike. Mos e arrojmë këtë. Por dhe aktet e tjera të marra për distancimin i pjeset deputetësh, që shkuan dhe ju bashkuan Sali Berishës zjedhe e tyre, në fakt. Por të distancuar nga partijës demokratike, nuk janë shërret vogla. Janë qëndrim me politike zyrtare të partijës demokratike e cila e ka për detyrim moral e detyrim politik, e ka për nevoj, mirë gjitha, e ka për nevoj të saj, përsa kohë që është një parti politike, që do dojë të jetë e sukseshme para publikut shqiptar, që do distancohet nga të gjithë praktikat, individet dhe personajet që mbartin nga rkes korruptive, apo që më kanë se shtofrojnë më në tregun politikë. që jemi të sinqertë. Sali Berisha ishte njëri i tilë. Po, ato përjashtime që ndodhen të deputetve të tjerë, ndodhen në 8 janar, Arbër, zbo të harrojmë të. 8 janari ishte një nga skenat më të shëmtuara që ndodhen partizë demokratike. E pa imagjit nushme. Dhe për të arsye, dikush do duhet të reagoj. Dhe ne reaguam. Strukturat e partizë demokratike reaguan. Kryesia, këshili, komtarë. Nuk janë ato skenatë e partiz demokratike, e një force politike që kërkon votën e shqiptarve sa herë zjedhjet vinë. është një parti politike e cila me dhimbje, e them gjithmonë e dhe them edhe tani, me dhimbje, po duhet a bëj këtë loj operacioni, këtë transfuzion të brëndshëm, që ofse do tjetë, do dojë të jetë garuese, konkuruese në zjedhjet politike që vinë. Qërë ndoth? Lindita Nikola, në fakt, jo Lindita Nikola, E di Rama, e gjithë e din që Lindita Nikola nuk është se ka autonominë e saj, pavarësi se mba në postin në numëri 2 të Republikës, në kundërshtim me vendimet autonome të Partisë demokratike, në kundërshtim me qëndrimin zyrtar të saj, në kundërshtim me qëndrimin e shtetet bashkuar të Amerikës, mbretërisë bashkuar, bashkimit Europian, në kundërshtim po doni ju, edhe me atës e qëfarë, raporti Freedom House, po atë ditë kishtë të thënë, që partijit politike duhet bëjnë gjdo përpjekje për të larguar të gjithë personat të cilat janë me ngarkesa të korupcionit apo të minimit demokracis, e merë dhe të asjel pilaf në shtëpik. Ja, kjo pasaj është fundi i moralit politik të majorancës, i moralit politik edhe të një nga funksionet më të klarta, si që është kryetari kovendit, do thashe është numri 2, mas presidentit, kryetari kovendit vjenë. Dhe ajo që s'ka kuptuar Edi Rama, Edi Rama, është fakti që ajo se shpar njëndodhë i partijës demokratike, e cila u detyrua që të nërmerët e këto akte, të duhet të jemi si qertë, u detyrua, në basë asaj se shpar shtetët e bashkuara vendosën... Departament i shtetit, po. është pikërish që duhet jetë një politik, politik komptare, politik shtetërore, nuk është vetëm politika e një partijë politike, si që është pëdoja. Po, gjdo partijë politike, në këtë vënd, duhet jetë në linjë zyrtare me i denë që gjdo njëri i korruptuar të distancojt dhe të largohet nga politika. Që gjdo simptome e minimit e demokracisë nuk do duhet bëj pjesë në tempullin e parlamentit si që është kuvendi. Këtu kuptoni pra dhe të dalë të ka diskutimin pashëm hali bëm bashkë. Edi Rama është në një situatë vërtet të rëndë, jo vetëm e skandalet, jo vetë me kurajon e ditë pas që është duke marë spaku dhe gjukata, por pikër për këta arsye është duke kërkuar aleat dhe për t'i bërë dhe për t'i bërë bashkë dhe për t'i gjetur këta aleat, ka bërë pikër ishtë këto, këto lëvizje. I vetë mjo azë, ta theme dhe këta, i vetë mjo azë, i cili nuk ka asë një halë me spakun, ka mbajt distancë në këtyre simptomave korruptive, që ka mbajtur akte dhe qëndrime në shërbim të publikut, këtë doni ju, po doni me reformën zjedhore, po doni me amnistin, po doni me heqen imunitetit, po doni me vetingun në politik, po doni dhe me amendamentet tjera, pareqitur për bugjetin, po doni ju edhe me ndihmën që do duhet jepet Kosovës në një situatë të tjilë, si që është, ka qenë partia demokratike. E pra, duke që kjo është frika që ka e vjetra ndaj kësaj lëvizje të re, si që partia demokratike përfajson sot. Vjithet e para se të kalojmë tek aksioni juaj opozitar, publikimi listave të kandidatve për deputetet tjerë, shkurë të mishë dhe një qëndrim në lidhje me votimin e ditës e ente për mbrojtjen e zonjës Gjaqka, mos votimin për quarjen në gjukatën ku shtetuese të mandatit të saj. Qëndrimi Partia demokratike cili është? Qëndrimi një një shtë aji që mbajtëm atë dytë. Po, ne kemi mbajtu këtë qëndrim jo vetëm të entri, ne kemi mbajtu në qëndrim që këtu e një vit apo një vit e gjysë më përpara, gjdo deputet i cili kapet në praktika të konfliktit interesit apo të papajtu e shmëris, pra duke përfituar nga pasuria e shtetit, do duhet të shkoj para dritsis. Dhe para dritsis në këtë ras është para gjukatës kushtetuse, kushtetuta shqiptare përcakton që mandati i një deputeti i cili dyshohet, e duhet t'jemi edhe kujdesëm të këfjallët, i cili jemi. dyshohet, mos bëjmë gjyqe publike, mos bëjmë gjyqe publike, që mund këtë rënë në praktika të papajtu shmëris, do duhet shkoj vetë të përbalet në gjykat kushtetuese. Kuvendi nuk duhet të bëj, nuk duhet të bëjt penges. E kemi mbajtur këtu e një vite gjysë më parë, mbajtëm në kësillin e mandateve po të njëti në regull, ajo se që ndodhi të ejnë, nuk ishte asgjë më shumë, asgjë më pak, vetë se majoranca, ajë numër që votoj kundër, po themi, dërgimi të qërështës në gjykatë kushtetuese, nuk bëri asëgjëm shumë, asëgjëm pak se sa refuzohi zbatimin e i vendimi të gjykatës kushtetuese. Dhe kjo është një nga gjerat më të rënda që mund të këtë ndodhur jo vetëm Republikës, por edhe sistemi drejtsisë, reformës e madhe kushtetuese të drejtsisë. Që në divinë ishte i qartë, e unë besoj që tashme shqiptarë do duhet të të me gishtë, individualishtë, një për një, se nga ta antar, deputet të kuvendit të cilët vendosën duke mbrojtur Olta Gjashkën, në fakt të zhbëjnë praktikisht reformën në drisi. Kjo është qëndrimi dhe është shumë i pastër. A, dhe diska tjetë të thosha këto. Po, i njëti qëndrim do duhet mbajtur sa herë të vjen gjëma në shpinë tënde. Për këtë qëndrim mbajtur, sigurisht e kemi mbajtur në edhe ndaj Olta Gjashkës, e kemi mbajtur dhe kërërri dhe për qështja e imunitetit saliberish Këto nuk e bërë asë një nga dy grupet e tjera. Sa her ka që në rasti, që do të ishte një nga deputetet e majorancës, majoranca këtë ka bërë, i ka mbrojtur të vetët. Sa mirë ta iri? Sa do të da përmëndja, si rast. Alki Blako, në marimënd, nuk umë lodhë këshillë i mandateve. Arbena Metaj, dhe aty u bindën, Olta të Nga nga tjetër, rrithëm e limit, qëfar bërë në rastin kërërë dhe imuniteti i Saliberishës? Nuk u paracit. E refuzoj. Këto qëndrime, këto qëndrime, që kur është yti ta sulmojmë dhe kur është imi ta mbrojmë, këto janë së mëspaku amorale. Ka qënë vetëm partia demokratike, deputet e sajtë të cilët kanë bajtur të njëti në qëndrim linear si për njërin apo për tjetin. Dhe kjo është vlerë politike sot. Do duhet a beja këtë qartësim për dojë këtë dojë që... Mi është akutemi edhe për për publik. Shkurtimi ishtë një thirje nga ambasadori i bashkinë Europian, Zote Gonzato, për avokatin e popullit. Pra, ka ngecur, është i proces që duhet të përfundon të tashmë për i dy vitësh, jeni të gatshëm të negocioni me Partinë Socialiste për një emër, apo do të alini një themelimi se... Unë nuk jam... Edhe kjo krisja juaj... Unë nuk jam... Unë nuk jam për të bërë pazare. Se kam për këtë punë e pazareve, asë në kohën, kur isha dhe dritusi i Partisë Demokratike, në bani mëndë, një atë kohës që kryetari i Partisë në atë kohë, vërë një hapë prapa. Si në rastin e prezidentit të Republikës, duhet të akujtojnë publikut, edhe në rastin e avokatit popullit, sa kohë që janë disa qështje të cilat kërkojnë votën e opozitës, aq më tepër për qështje të cilat për qështje, për qështje për, për postet të cilat një farë mënyre i për kasin opozitës dhe avokati popullit në fakt po. duhet si pas praktikës. është një tradit që ka zhvendosur... Për, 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 për nga natyra avokati popullit po ka për detyrë vetë të mbroj qytetarët nga dhunimi i lirive dhe të drejta që i bënë mazhoranca. Pra vetën për shkakt funksionin që ka, do duhet tjetë një individ ku një dozë të kontributit për të zgjedhur, duhet a ketë opozita. Po thosha këtë, mënyra e mirë në këtë raste, mënyra më e mirë në këtë raste, për cilën unë besoj, është që të mos jenë negociata të fsheta, të mos jenë negociata okultet, mos jenë pazare mjep këtë të jap atë. Qëndrimi jim, në atë rast, kur ishim një grupë parlamentar, ishte gare, e pastor, me individ të cilët kandiduan, kandiduan, oh, u refuzuan. Dë individ, dë individ, që për mua si njeri dhe tjetëri e meritonin për, po doni për backgroundin, profesional, po doni ju edhe për atës e qëfar përfajson të njeri dhe tjetëri në aspektin social, nga, nga se vinin, pra nga e shkuara e familjeve nga cilat vinin, ishin në profilin, po themi, të partiz demokratike, dhe ju dini fare mirë se cilat ka qenë kërkesa tona, që individ të cilat vin nga një eshkuar antikomuniste, do duhet kënë dhe ata përfajsimin e tyre, se të janë ata njerëzit e cilat e dinë që do të thotë të të zdunohen lirit dhe drejtat e individit, është edhe ndjesi e brëndsh me kjo, dhe këtë qëndrim bajtëm në atë ko. Sot, po që për histori pazaresh, e po që për histori me jep të japë, dhe di bëjnë tjeret, nuk kemi asë gjelozin më të vogël në këtë rast. Kështu që kjo është qëndrimi që kemi, do të qofin procesin se si do tjetë, por me që kuptoj gjatë kësaj kohë me gjithë këto episode pazaresh tre apo katër, se i shtojë dhe një tjetër nuk është se ndryshon shumë, por nuk është se prenton, nuk është se prenton shumë, me thënë drejtë. Dutë e me gjithë atë shumë probleme, si që ka ma gjoranca pa tjetër me korupcionin, por edhe Komisionit Themelimit probleme me të kaluaran, me Departamentin e Shtetit e tjerë, qëfar po bënë Partia demokratike që ti te kaloj këto pengesaj që me rritë të së sërtetës duken të pa mundura për të ka përcyrë? Ja, Dërën 2025, shumë nuk, vështira. Nuk më duken të vështira, po janë. E dipëse është vështirësia për faktin sepse është ngulitur për 30 e ca vitesh, që në politikë janë vetëm dy palë, një andej, një këndej, madhë dhe me emra, emrat posaqë, përveqë. Edi Rama, dikur ishte nano, Edi Rama prej, sa bën, në anë nëthet e këndej, bën, njëzë dhe kusur vitesh. Në pushtetet në, po, në, jo, në, në qeverisi. Po, në pushtetet në qeverisi. Po, në pushtetet në kulturës. Që të jemi korekt. E nga në atjetë sa liberi isha në shien breshër. Dhe vështirësia është të marrësh një përpjekje, të vështirë, për t'i dhënë fund këti uh, kësaj situate të mbylljes dhe të asfiksis politike që është kryuar në 33 vite. Nuk dushon shumë nga historia e para 90-ës në fakt. Qikopje shumëtuar e saj se shkëpër në 90 Po, Historie e ndushimit e elitave, dhenje zëtë e intelektualve, respektin daj publikut, respektin daj individit e më radhë, këta 33 vite nuk është se kanë gjedur shumë zë. Kjo duket si kur është një tabu. Me gjitha të, nuk është a që vështirë për ne, sepse në qose për 2 vite, brënda shpiston, i rezistuan në një luft dhe i betejt pa barabartë. Nuk ishin betej jo vetëm brënda shpis. Nuk ishin betej edhe nga ja shpis, ku sulmi ndaj i uh, majorancës ishte akonoj madhë, kur edhe në kur edhe koalicione o kulte o bënë, po do një një 6 mars, e po do një një 14 maj, koalicione të manë, të cilat kishtë në syroni vetëm një gjëtë, të tregonin që këta e vetëm një grup i vogë, një vogë njërzish. Sot, unë besoj që të fare mirë se qëfar do të të, të qëndrosh të morali, të qëndrosh të ca vlera, dhe po jo themë, Ardhja demokratike të pakëtën nga mesi i vitit kaluar mirë në bazë gjedeve lokale, e ka rimar vetëm përsa i përket organizimit e vetë strukturore. E kjo është e rëndësishme. Sot, tani që flasim, ka ngjellu dhe pak deg të partijisë demokratike për të zgjedhur kryetari dhe kryesin e tyre. Unë e shohë përdi se i kam, i kam kanë që në të dëgjitha mledjet. Dhe qa është më rëndësishme shof një qartësim të publikut demokrat dhe jo vetëm, se me sa duket edhe koha bën efektin e vetë, ta pranojmë këtë, që në basë rrebeshit të më hadë dy vjeqarë, tash me njerëzit shofin dhe me mjë qartë, më edhe më shumë. Ka numra? Këtu që nuk është as pak... Keni numra, Zotë Eli Unë për nga natyra duat jem realist. Duat jem realist dhe jo vetë që ka numra, po ka numra njerëzisht të vendosur. Në organizimin partijak, dhe unë nuk jam i ri, tash me jam gëgja me eksperiencë në organizimin partijak, ajo se qëfar e shërënësishme është numrat, po po, janë të rënësishme. Po e përmonë që takimet që kemi pasur në në qendrat e qarqeve, në Dibër, në Fjerë, në Malakastër, në Durës, kudo. Kemi pasur numra shumë herë më tepër, që ose do të flasim shumë edhe lidur me atë, edhe krasuar me atë të foltorës, po s'duat a bëj, nuk duat a bëj këtë loj krasimi shumë herë më tepër. Me të por, të për... numra të pa Por numra të tanë regojnë që janë njerës të cilët kanë qëndruar aty me bindje e tyre, e sotë në politikë, në ka një vlerë që shpërblenë, është bindja, saj bindur je të kauza, cila është aje që të shtynë që të jesh sot të partia demokratike. Dhe janë pikërish këto vlera, dhe janë pikërish këto, këto sensibilitete, që sot partia demokratike i ngërthenë. Pa. Pas shkojmë edhe drejt fundit, edhe një pyëtje që lidhet me listat e kandidatve për deputet. U deklarua që ka një shtyrje sepse ose teza që qërkullon, pra, që lidet nështë me një vendim që mund të vij nga gjukata e apelit për ju në favor dhe të meren edhe nështë a deputet që janë dhe Komisioni i themelimit. Pra, nështë a tentativa për negociata me një pjesë për e tyre. Jo, të jemi sincer. Unë ditë jemi sincer, Danis, se nuk kjo fundit s'ka lid fare. Jo, absolutisht. Ka pasur vetëm një vones për shkak të përfundimit të procesit të zjedhe së kryetarve dhe kryesisë. Ne këshim më nduar kur filluan këtë proces që në fund të marsit të kishte përfunduar këtë proces dhe me njerë përsa e të kalonin në procesin tjetër të identifikimit të kandidaturave. Sot që flasim, janë diku edhe rreth 10 deg të vogla në numërin e tyre, por që ende nuk e kanë përfunduar këtë proces dhe kjo ishte shkaku i parë. Uh, Ndërko... Ju jo, e mosu që disnit, ju jo e them që procesi i identifikimit të kandidaturë nuk është procesi bëhet një se se Pati, gjuar, doko, në një ditë. Sepse kam dëgjuar, kam dëgjuar në fakt, kam dëgjuar në publik që 31 marsi do duhet të kishim gjithë. Nuk është një proces i bëhet në një ditë të vetme. Ai është proces dhe ka startuar në fakt para 31 marsit. Dhe ka startuar para 31 marsit duke përcaktuar cila do të jenë pishina ku do të identifikohen kandidaturat për deputet sigurisht do tjera to të strukturave tona eksistuse, ju e dini këshili gomtar, kryesia, kolegji kryetarve, janë struktura të cilat tashme janë zgjedur. Pra e kanë kaluar filtrin e parë, ose të besimit, apo të vetë besimit nga publiku. Ngelet edhe një pjesë tjetër, e identifikimit të kandidatura për deputet jashtë këtyre struktura e partjake, i cili tashme ka filuar është miratuar udzimi, është shpëndar, një pjesë e degve kanë filluar, besojmë, shpresojmë, që deri në fund të këti vit, dhe këti muaj, më falë, deri në fund të këti muaj, të mund ta identifikojmë edhe këtë pjesë. Do tjetë një numër disa i madhë se 120, se këshu ka në fakt dhe artikulimi i bërë, që 120, a, disa fish i madhë, i numërit i kandidatëve për deputet, dhe më pas do të kalohet edhe në përzgjedin definitive të tyre. Par kjo është në proces i filluar tashma. Do jenë lista për fundimtara, për po të pasurohen dhe para zgjedeve. Jo, a do të përfundojnë tani. Ky është procesi i cili janë lista ku janë më tepër se sa 120. Pa tjetër. Dhe në këtë periud 2020... që po flasim, ka... në këtë periud që po flasim, pra deri në fund të këti muaj do tjetë besoj e përfunduar kjo listë, kini parasysh që në muajnë maj do të kalohet në fazën tjetër të lanëshimit edhe të qështjeve të programit, që është, besoj, erënësishme. Pra daj, nuk duaj që të rezaurojmë, sepse duaj që diskutojmë pika konkrete. Dhe, po pra, dhe binomi, kandidat dhe program, besoj do tjetë i përfunduar, sigurisht, besoj para majt. Nërkoj që do të këtë dhe organizimet të tjera, që s'po a them, tashën se, Mjere i vjenë e dhe së sardnës. Do të e be falenderi shumë, kënë e si që të kishan së të mëdhe, si shumë, për mëdhe.